Kohët e fundit, një lotusi lashtë nga dinastia Song në Kinë, I fjetu për mijëra vjet, nga lulezuar përsëri. Në vitin 2017, farat e lotusit lashtë të dinastisë Song u zbuluan në lumin Qinghuai në Nankin. Pas mirë mbajtjes së kujdesshme për disa vjet, lulja e parë qeri këtë korik. A nuk është romantike dhe magjike? Kultura bujqësore kineze ka një histori të gjatë, shumë të vjetër se lotusi I lashtë mijëravjeçar. Dhe në kontekstin, kulturor kinez dhe jetuarit në fshat dhe punët bujqësore kanë një kuptim kulturor specifik. Për shembull, në kohët e lashta, dijetarët shprehnin dëshirën për të kthyer në natyrë dhe indiferencën ndaj famës e pasurisë duke u kthyer në fshat. Në shoqërinë e sotme, bashkë me procesin e urbanizmit, fshatrat, fushat dhe bujqësia kanë imazhe kulturore më të pasura, duke përfaqësuar adheun, nostalgjinë dhe një mënyrë jetese që I afrohet natyrës. Në ditët e sotme, vizita në natyrë dhe vizitat në ferma janë në mishërim I këtij koncepti. Destinacioni I parë që do të vizitojmë sot është Wangjingzhong në provincën Hebei, ku ka prezare të njohura si muri I madh I dytë I Kinës. Historia këtyre prezareve mund të zhumohet në shekullin e 13. Klima këtu është e thartë dhe doka është shumë e shkletë. Njerëzit këdenden gurë dhe ndërtua masavisht, taraca për të ruajdu ujin dhe për të klijuar një mjedis të përshtashëm toksor për rritjen e bimëve bujqësore. Vitet fundit, kjo zonë ka zhvillua në mënyrë aktive kulturën e bujqësisë në prezare dhe turizmin rural. Mund të shkojmë aty për të hipur në komar duke mbledhur kokla piperi në prezare dhe më pas për të ngrënë një vakt autentik vendor. Pas udhëtimit me komar në Hebei, mund të shkojmë në gulodën për të gulodur dhenë. Barind në gulodën Aurgorqin në Mongolinë e brendshme, jetojnë ende nga uji dhe pari. Garrojnë guaj dhe gjuajnë me shiqeta, duke ruajtur stilin e prozimit dhe të jetesës tradicionale nomade mongole. Në të njëjtën kohë, në këtë zonë ruhet gjithashtu kultura nomade me karakteristika etnike, si këndimi dhe vallëzimi, muzika, zejtaria mongole e të tjerë. Në gulotën Aurgorqin, jo vetëm mund të përjetoni bukurinën natyrore të mareve madhështore dhe gulotave të gjera, po edhe jetën baridore, nomade dhe sagonet mongole. Mund të gjejmë gjithashtu ndjenje e një barajse rak qytetit gjatë pushimeve. Qyteza Ansi e provincës Fujian është e njohur si vendrindja e kulturës së çajit. Ansi ka një histori të gjatë të kultivimit të çajit gjatë dinastive Song dhe Yuan. Çaji I Ansis shkonte në botë nëpërmjet rrugës tetare të mëndafshit, ndërsa tani ajo është bërë një simbol I rëndësishëm dedar kulturor I rrugës të mëndafshit. Vitet e fundit, autoritete vendore kanë promovuar turizmin e çajit rreth ekologjisë së mbjerjes së çajit dhe kulturës së çajit. Mund të banoni në një banesë të stilit të lashtë në Fujian jugor. Dhe zjenin çaj me ujë purim maror dhe dhe shijoj ushqimet e bosashme të gatuara me vaj çaj. Vendet që sapo ju paraqita nuk janë vetëm pika turistike, por njihen edhe nga organizata e ushqimit dhe e bujqësisë e gombeve të bashkuara si dërashkimi kulturore bujqësore me rëndësi korobare. Si vjet është 20 vjetori I projektit të trashëgimisë bujqësore të FAOs. Në Evropë, trashëgimia bujqësore me rëndësi globale përfshin urinë e shpateve midis Asizit dhe Spaletos në Itali dhe sistemi agresivo pastora Paroso në Portugali. Krahasuar me trashëgiminë kulturore tradicionale, trashëgimia kulturore bujqësore është më komplekse. Ajo jo vetëm që tregon trashëgiminë historike të kultivimit bujqësor, por më e rëndësishmja,
mund ju përgjigjet vazhdimisht rindryshimeve klimatike, teknologjike, madje edhe shoqërore, duke siguruar furnizimin me ushqim të njerëzve dhe zhvillimi e vazhdueshëm. Dita sonë se trashëgimia bujqësore është trashëgimia që lëmë për të ardhmen. Nëse jeni të interesuar për teme e sotme, ju lutemi lini komente poshtë për të ndarë mendimet tuaja.